Zemër, jemi në mbretërinë e stewardesave. Ben, unë kam tre. Tre? Ma po, në këtë shtëpi shefi është I pari. Agapi, do vish ti apo do filloj vetëm unë? Intuita më largohet, si gjela dhe kësho më ftohet. Nuk do fyll gjafën e të shimë, vetëm për të bëtë dashuri e gocë. Kënë qitë në dhe që më provokon. Vajza, virgjure! Une virgjur, po jo, moj signorina më të... Frida! Kjo gjinja X. Mos pa për këtë punë, lukë!